Moshën 14 vjeçare, ka qenë pikërisht ky konkurs Ford Supermodel of Albania, ku unë mora pjesë dhe 14 vjeçë në Shqipëri. Sa vjet punove në Shqipëri? Ke punuar part-time besoj natë, ishe edhe në shkollë dhe po? Po, i bëja të dyja paralelisht, dhe shkollën dhe modelingun. Kam punuar rreth 5 vjet, po. 5 vjet këtu në Shqipëri, më pas ke punuar kryesisht me fotografin apo dhe me sfilata? Këtu kam punuar dhe me fotografin dhe edhe me sfilata, po babim ka qenë pak shumë mbrojtës karshimeje, nuk më lente të shkoja të gjitha gjërat, edhe mundohi të ruan të pak atë imazhin tim. Mundohi të ruaj imazhin, nga se ta ruan të imazhin? Nuk do ndaj që unë të konsumoja shumë. Nuk do që të konsumoheshe shumë. Cilat kanë qenë punët më po quaj më signifikative, më mbreslënëse që ke pasur në Shqipëri? Në Shqipëri... Po që ato më identitare? Në aspektin e modeles, nuk është se ngjel në një. Nuk është se të ngjel në një gjë. Ja. Dhe kur tento... Unë e bëj thjesht për miqësi edhe në çdo gjë, në çdo event që marr pjesë e bëj për miqësi. Nuk është se ka në një pagesë mirë fillt këtu për jo, modele. Jo, kush është po e quaj reklama ose imazhi më interesant që ke bërë në Shqipëri? Ah, më interesant mund të flasim për Ama Kafen, ka qenë një reklamë. Për reklamën e Ama Kafes, si ka qenë mjaft interesante edhe pati goxha sukses edhe si reklam. Në çfarë kohe shkove jashtë? Kam shkuar në moshën 20 vjeçare ku shkova një herë në New York, më pas shkova në Brazil ku profesova Shqipërinë në Miss Univers, mbas asaj u ktheva përsëri në New York ku lidha kontratën me agjencinë time. Si quhet agjencia? Images. Images, po. Është një agjenci jo shumë e madhe, është mjaftë mirë dhe kujdeset shumë për mua. Sigurisht më kanë ndihmuar të jem aty ku jam sot. Me se merresh në agjenci? Do të thotë për çfarë e përdori imazhin tënd në agjencia? Për reklama. Te kujt lloj? Foto. Po. Për sfilata, për gjitha, zakonisht punot që bën një modele. Sa kohë punon? Punoj mjaft, kur jam andej punoj non-stop. Faleminderit o Zot që ka mundësi sepse ka dhe modele tjera të cilat nuk është se. Nga vinë modele tjera të agjencisë? E vinë nga gjithë bota. Dhe kjo është gjëja që mua më pëlqen më shumë sepse njoh kultura të ndryshme. Vinë nga gjithë bota. Nga gjithë bota. Dhe kryesisht janë braziliane, ruse, edhe shqiptare ka. Sa pak a shumë sa po e quaj vjet e ke kontratën? Është rinovuar përsëri, kam pasur 3 vjet, domethënë tani më është rinovuar prap. Kam edhe 3 vjet tjera. Ke edhe 3 vjet tjera për të punuar. Si ishte diferenca ose po e quaj i kalimi nga sfilatat edhe modelingu në Shqipëri tek modelingu në një agjenci që ju thatë nuk është aqe madhe, por gjithsesi është më profesioniste se sa agjencia në Shqipëri. Si ka qenë, normalisht nuk mund të them që nuk më ka hyrë në punë të punoj këtu si modele, pasi eksperiencat e mia të para kanë qenë këtu. Po. Dhe kuptohet atje nuk kur se kam shkuar pa ditur asgjë. Por mendoj që pjesa modelingu të është edhe më shumë pasion. Në qofë se ti e ke pasion ato dhe në qofë se ti kërkon. Diferencat me studa atje, ndjeshin? Sigurisht. Kun sigurisht. Korrekcia. Korrekcia? Apo me Shqipëria me korrekcën? Nuk ka lidhje fare. Korrekcia, njerëzit janë shumë profesionist. Nuk ka vonesa, nuk ka gjyre, çdo gjë shkon ashtu si duhet. Jo, vonesa s'ka asë unë e mision, vonesa s'ka lidhje. Po? Jeni korrekt. Pra, korrekcia ishte kryesorja. Po, në raportin, duke e gjykuar tani, mas 2-3 vjetë është puna, tje me i kontrat tjetër. Shumica e modeleve që fillojnë dhe lançojnë Shqipëri, mund konkurojnë një treg më të gjesë Shqipëri? Pa tjetër, ne kemi modele mjaft mira, mjaft bukra. Sigurisht mundësit për të punuar këtu janë shumë pakta, pasi ne kemi një treg shumë të vogël. Por do të kemi një... Dhe reklamojmë fund fundë, se po, kjo është e gjitha, nuk kemi treg, nuk është se kemi kompanit mirë filta. Kemi stilist shumë të mirë, fashion designer shumë të mirë, por që janë shumë mirë, po që nuk është se munden të paguaj një modele ashtu si që duhet paguar. Në ndërsa nuk janë treg, por si s'ka se si të paguaj. Por që tuaj që ti se modeleve shqiptare, që mos u demoralizonin, që fëse do një të punoni si modele, do të jepja një këshill, të futen të gjitha në për website-et e agjensive në Milano, me që është vënd që ne kemi shumë afer dhe tashmë shishur zotit një vizat. Dhe që ku ka një numër agjensisht në dhe. Po, vizat janë liberalizuar dhe pse jo të lejnë takimet e të gjitha këto agjensit edhe të shkojnë dhe... Të shkruen direkt portaleve, dhe më thënë falë, agjensive dhe ka mundësi që të meren seriosisht. Pa tjetër, janë shumë serios. Zakonisht Shqipëria mësuar gjithmonë që të gjejë një mik. Jo, nuk funksionon me mik, mund t'jesh... Nuk funksionon, po si jemi mësuar ne, nuk është puna si funksionon atje. Mund t'jesh e bia e pronarit e agjensis dhe në qëfëse sepse puna atje fillon zakonisht është këshu. Dhe me thënë është pronari dhe janë bukarat cilët
kanë secili nga 1% domethënë brenda agjencisë, edhe ato të gjithë vendosin për një model, duhet ta marrim apo jo. Bën kjo modele për agjencinë tonë apo jo? Pra është një vendim kolektiv. Po, është një vendim kolektiv. Një par, një par, një par,